siç duket s'është në rregull as me mend. Kështu do të dukej Kosova edhe në pjesën veriore. Kjo ishte e pavërtet. Qysh ndodh zakonisht propaganda sërbe ka qenë shumë intenzive që prej aksionit terrorist sërb në Banjsk të Zveçanit. Prej Vučićit e të posht kanë ngritur pretendimet e tyre, totalisht të paqëndrueshme, për atë që ndodhi në mëngjesin e 24 shtatorit. Presidenti i Serbisë në natën e 24 shtatorit do të pretendonte se aksionit terrorist kishte qenë rezistencë ndaj terrorit të kurdit. Pra, si pas ti, ajo që ndodhe ishte spontane, ishte revolt e popullit sërb. Kaq. Por, natyrisht se kjo ishte e pavërtet dhe u dëshmua si e tillë shumë shpejt. Para se të vazhdojmë t'ju tregojmë gjitha çmontimet që ju bën këtyre deklaratave, kësaj propagande, do t'ju lutem që ta shpërndani këtë video në profilet tuaja. Çmontimi i parë ndodhi të nesërme në sulmit. U dokumentua me video se pjesëmarrës kishte qenë Milan Radojčić, kriminali sërb nga Peja që është edhe nën kryetari listës sërbe dhe që ka qenë në takime me Aleksandar Vučićin po në këtë funksion. Radojčići shihej në njërë ndërtesë të manastirit bashkë me terroristet e tjerë. Ati ju zua edhe një dokument i lëshuar nga Serbia, po edhe vetura që e kishte vozitur. Një çmontim tjetër ishte edhe mënyra se si e kishte pritur këtë sulm komuniteti sërb. Policia Kosovës nuk u pengua nga askush prej banorve gjatë aksionit. Banorët pra s'ju dollën në ndim terroristëve masivisht si që mund të kem pritur këta të fundit. Dhe që është me mira, janë publikuar edhe fotografi të ndërveprimeve polic banor, si që ishte ajo kur policia jonë po i shpërndante pako ushqimore për ta. Pra, s'kishte aty kur farë spontaniteti, si që tha Vučići. E, një fotografi tjetër që u bë shumë virale, ishte ajo e një policit të Kosovës, deri sa përshëndetet me dorë me një fëmi të Kosovës. Shene fotografin. Aty e kene dhe nënën e ti që duket qartë se ka fytyrën e qeshur, deri sa ndodhë ajo përshëndetje. Në anën tjetër është edhe një vajzë e vogël dhe nëna e saj, që e shojnë atë që pëndodhë në një mënyrë shumë të relaksuar. Pra, aty s'ka kur farë tensioni, kur farë rezistence. Ka thjesht komunikim të shëndosh të pjestarve më të pafajshëm të një komuniteti dhe atyre që i ruajnë. Pra, shikojeni edhe njerë foton. Kështu do të dukej Kosova edhe në pjesën veriore nëse nuk do të kishte në mes njerëz si Radojčići, Vulini, Vučići e të ngjashëm. Serbia pretendon që terroristët janë vrarë me gjakftoci e brutalitet. Vučići, që si që duket s'është në rregull as me mend, thoshte se mediat e Kosovës e kishin gatruar një autoblind me një kamion. Kishte aty edhe kamion e kishte edhe autoblind. S'po ati nevoj për kur farë çmontimi. Vučići ishte i çmontuar. Por, një fotografi e stër çmonton atë që kishte ndodhur, që e ilustron profesionalizmin e autoriteteve tona. I kemi dy policë të Kosovës që po jepnin ndihmë mjekësore një terroristi të zënë. Shikojeni fotografinë. Çka që thuhet kësaj? Dhe çmontimi i fundit erdhi tash vonë. Ministri i Punëve të Brendshme Gjelal Sveçla e publikoi një dokument ku dëshmoi se ushtria e Serbisë i kishte dhënë grupit me rastin e dorëzimit të granatave.